Në të bële në zonë e Salaris, ishte një fshat që e quanin Moras. Mirë po, kur erdi demokracia, thanë, ore po, dalë të ndryshojmë këte e për të një Moras, Moras, si kur nuk vete Moras. E të mblodhë paria nga bashkia, në të bële, në të tërë, bërë një grupë të vogël, e thanë, do vemë në Moras, të ndryshojmë emër. Edhe Morasit që i pritëm me të ngrana, me të pira, angrën, pinë, e bërë në qef, arrua përse kështë i vajtu. Këta kryesia i bashkis ikën e duke ikur, këta Morasit, këta shetarët e Morasit, ju kënduan një këngë. Edhe angrën, pinë, sa odjenë, prapër në Moras, bebe.